Po e di, më e di. Edhe këtë... Për dashurinë, s'janë njerëzit e Eglit, ato s'ka shans. Ça njerëzit e Eglit, moj as fansat e Eglit nuk janë për dashurinë, janë Tereziti. Fansat e Eglit, mbase ato kanë këtë që se fansat, kalamajtë ti e di se si janë. Po besoj që janë njerëzit e këtij që me idenë që t'i ndryshojnë mendjen, kupton? Dhe ato që nisin drona poshtë e lart. Po pra, përshëndetjet, nuk e kam për love, e kam për... Janë të këtij që nisin çarçafët. E di, këtë po them. Që t'i fusin valle prapë të dy, po kjo po le të bëjë ça të dojë. Ça të dojë le të bëjë. Ai thotë, kjo më më uli mua, po më bën, ka, ka qitë keq te njerëzit jashtë. Po, kjo do kthehet prapë me mua. Kjo nuk të ka qitë keq te njerëzit jashtë, po ti ke dalë vetë, se ti ja ke bo kësaj, kjo ka qitë keq veten. Kjo s'ka qitë keq Gjestin, se njerëzit e kanë pa se ça ka bo Gjesti me këtë. Okej? I ka nxjerrë vetë nga goja vetë. Ndërkohë, kjo ka për t'u kthy me këtë çunin. Ma e men. Ma e men. Do kthehet deri ditën që do dali. Pastaj kur dali secili n'punë të vet. Se ai çuni e ka deklaru, ai ka thënë, unë kur jam andej, unë rri gjithë ditën në studio. Dhe s'ka nevojë të më thotë Gjesti mua që rrin gjithë ditën në studio. Moj ti Se rrin gjithë ditën në studio, këtë e ka të vërtetë. Edhe kur.